Po ti pse këtu? E, e kam patur komandant, ka qenë gjeneral këtu në Shqipëri. I këputi një vajti në Itali, se këtu ja dhan pensionin shumë të madh. Greqi, jo në Itali. Në Greqi vajte, e në dhe ti atje. Po ç'të duhet atje? Po të marr pension? Do e marr, do e marr. Kur do ta marrësh? Për 7 vjet. Do ta marri për 7 vjet kjo, dëgjoj ti çfarë thotë kjo. I, Ka punon me asfalje me siguracion. Me asfalin? Me asfalje. Ta s'më them me asfalin, o, iko shejtan, Me ik, ik, ik. asfalje mos u trembni se sa arreston mirë se kemi dasëm. Po Elvis! Po të keq të trashëgosh me që ty të lumë ti ke bërë dhe dy fëmijë ti. Allah të keqe. Ti je tamam. Po si bëra, të të rroj fëmijë të keqe, të të rroj Elvisi. Po të nish nga Vlora këtu të gjesh miq nga Mallakastra për të gjetur punën, Se për punë kemi ardhur ne këtu, aman. Kush ka ardhur punë? Ti për punën? E, Po këtu e gjete për punë ti? po ku ta gjej? Po se nga këtu, Mallakastra thonë, ej, më taj, mira. Po këtu Kastrioti vajti në Greqi ndroi e me bëri Jorgo për punë e bëri. Ja po bëj. E ndërë la punëve. Një minutë, një minutë. Jo në Afrika. Tani Asi do mos ka drogë. e, e, Selimi e bëri Konstantin tani po e bën Selim prapë. Sa po të po po. po të kush i tha këto kjo? Ta kish kush mi thënë. Kush i tha këto? Po ti Nga halli, nga halli, e ka të Selim, Selim. E, po Ashtu Po ke. Selim. pa. Edhe mos e luaj fare, kumpa. E, mirë. mirë. e të keqe. Tani O, Ervis. Dhe, je djalë i mirë, ti e di unë. E di pse erdha unë këtu? Kush ka ndonjë lek se kemi mbetur pa brek. Po dhe unë për punë kam ardhur, po jo kështu të keqe vëlla jote. Po jo, unë e kam punën, Qa unë punë punë shumë e mirë. Qa punë? www.nkq.com NKQ.com. Po çfarë është në KQ-ja? Në kërkim qindarkave. O lyps. Që nga lypsa se puna jona. Nuk është punë dhe kjo, valla. Nuk e shtyn dot këtë jetë. Jo, jo. Kështu si na ka zënë. Aha. Kësaj i thonë fukarallëk, maskarallëk i thonë. Çfarë thua?